Jeni mirë ato, si munguja si gjomë shpi. Dhe dhe pra to jena këtu. Kush mungon? Ja, jeni gjithë. Ju jeni gati për një lojë tjetër? Po. Oh. Ti je gati? Po, le di. Gati, më pëlqen. Pritin goca, atë ti presim. Goca! Alo. Ti presim apo ç'o të bëjmë? Alo. Polci, sa bukur je vesh? Për zot. Alo. Ose ti? Panor të gjithë në dhomën. Goca! Kartë zarfi, ju lutem! Mas shumë ti do. Ajo? Hajde. Se si ndihet ajo? Shkoni vishni atletet. Po prit, po që kini më bo, po. Në sa më rrëm të edhe nga pa pushu, pa la, pa le. Ka të thashu, pa le eftisi. Unë jam gati me ne dhe një natë tjetër pa gjumë. Provokone, provokone. Provokone e futbolo, pa. Haj, një për tjerë. Qa, rikja është punë. Bëshit gjumë të dëgjoja dje që qeshja. Po stash gjë për respektin tëndë. Banor, vëllai i madh i dha Ilnisës një mision sekret. Ajo duhet të binte njëri nga grupet që të prishte zëngjirin, në mënyrë që t'i dhuronte imunitet dy prej pjestarve të skuadrës së saj. Ilnisa nuk ja doli. Skuadra e Romeos shpallet fitues e lojës. Ata do të kenë imunitet në nominimin e ardhshëm. Të gjithë të tjerët janë të nominueshëm. E, si që shë letëso. Nuk je bince. Kurime. Shiko, e, meriton. E, meriton, e ti ta përqa forse ti thuaj, më i zemra, e, që a po përsh. Ka që shte komunikacion? Ola, e ta është dorë një ndrimu. E, me jo gjarë. Komunikacion, për tjeni, Si a dole dole, po ta dhja unë ashtu të stedi mu. Pra dole në mërë. Kur gjenë të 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 parashut. Jo, jemi direkt për... Për lëpirje. Për lëpirje. Si a kolore. A vëton. Jemi direkt për... Hajde, vazhdo jeta. Se më... Vazhdo. Vazhdo. Unë s'kisha kohë se ju e prishët, po juve unë do t'a realizoja dhe të dalë garant. A i po, po s'kisha asë gjusë të morë. Qarë të thoja, ma? Jo, jo. Ata e prishën me prishën vetë, shatë. E prishën pra përës, pritëm i cimë shumë në bëmë. E, për që të mund, negociata do të bëheshin. Me zarës që e kemi bërë para dite. Ju lukë. Ne, o e rigona, ne ne kemi bërë dalë.